Ju përshëndes të gjithëve nga Breaking në Top News. Do të jemi në një transmetim të drejtë për drejtë deri në orën 20. Do të kemi në fokus zhvillimet kryesore e sigurisht seancën plenare që pritet të nisë nga momenti në moment. Në fakt është seanca e parë që pas ngritjes së akuzës për ish-kryeministrin Berisha për korrupsion pasiv të zyrtarëve të lartë, por edhe masave të dhëna ndaj tij nga ana e gjykatës së posaçme. Siç është bërë me dije gjatë ditës së sotme nga Gazmend Bardhi, kryu i grupit parlamentar të Partisë Demokratike, edhe 23 deputetët që u përarshtuan nga Komisioni Etikës në 18 tetor do të marrin pjesë, nuk do të ketë kufizim në seancën plenare të ditës së sotme. Por çfarë pritet të diskutohet? Bekim Bici, gazetari Top News, do të na përcjellë më shumë informacion në nisje të kësaj seance. Bekim, përshëndetje. Të përshëndes, Dafina. Deri tani, kanë ardhur deputetët normalisht afati për nisjen e seancës ishte ora 17. Si paraqitet situata aty? Në fakt kanë mbritur në ambientet e brendshme të kuvendit edhe deputetet e përjashtuar, por edhe deputetet e tjerë të kuvendit të Shqipërisë, nga opozita ashtu edhe nga majoranca, kanë mbritur dhe kanë zënë vendet e tyre deputetet, 23 deputetet e përjashtuar, përfshirë edhe zotin Berisha, i cili në fakt do të jetë ndoshta edhe një objekt debatesh në mbrëmjen e sotme në këtë seancë plenare nisur, edhe nga fakti që ashtu siç e thatë edhe ju, është seanca e parë plenare që zhvillohet në kuvendin e Shqipërisë pas ngritjes së akuzës ndaj zotit Berisha për korrupsion pasiv të zyrtarëve të lartë dhe pas marrjes së masës për detyrim paraqitje ndaj personit të tij. Vlen të theksohet që kjo seancë vjen pas javës së gjelbër dhe kësaj do të ketë në rendin e ditës vetëm një pikë, le të themi, diskutimi dhe do të jetë diskutim mbi çështjet e hasura dhe problematikat e hasura të zgjedhësve dhe përfaqësuesve të tyre në kuvendin e Shqipërisë. Por pavarësisht se do të ketë vetëm një pikë në rendin e ditës, mbetet apo vlen për të theksuar që mund të ndodhë ashtu si edhe në seancën e mëhershme, që seanca e cila u shty, pra dhe pikat e rendit të ditës të shtyra për shkak se u bllokua seanca dhe foltorja nga Partia Demokratike e Rithemelimit dhe nga opozita në tërësi, mund të ndodhë që majoranca apo kryetaria e kuvendit të kërkojë që të hyjë në rendin e ditës dhe të votohen të gjitha këto pika të rendit ditës. Por ajo çfarë vlen të theksohet është që nëse do të jemi në këtë situatë, pavarësisht të përsëritet data 18 tetor, do të ketë sërish, pra ka rrezik të ketë bllokim të foltorës nga ana e deputetëve të opozitës. Në fakt vlen të theksohet fakti që pavarësisht se nëse do të jemi në një situatë të tillë apo jo, vlen të theksohet që zoti Berisha dhe deputetët përfaqësues dhe mbështetës së tij, po ashtu edhe të zotit Bardhi, janë shprehur që aksionin parlamentar të nisur me datë 18 tetor do ta vijojnë edhe ditën e sotme, pra duke paralajmëruar një farë forme bllokim të zhvillimit apo funksionimit normal të seancës parlamentare. Kjo pasi sipas tyre nuk mund të ketë funksionalitet në parlament për aq kohë sa majoranca ka, le themi, refuzuar apo i ka mohuar sipas zotit Berisha dhe zotit Bardhi apo në tërësi të grupit parlamentar të Partisë Demokratike, pra majoranca i ka refuzuar të drejtat parlamentare ligjore që i jepen opozitës. Dhe këtu janë tre kërkesat kryesore të grupit parlamentar të Partisë Demokratike për të patur një funksionim normal apo një zhvillim normal të seancës parlamentare edhe të ditës së sotme, por edhe të seancave të tjera. Dhe këto kërkesa janë ngritja e komisioneve hetimore, që është kërkesa kryesore e deputetëve të Parlamentit të Shqipërisë nga ana e Partisë Demokratike të dalë nga listat e zotit Basha, por që tashmë janë mbështetës të zotit Berisha. Pra ngritja e dy komisioneve hetimore për sa i përket PPP-ve në shëndetësi, por edhe le të themi hetimit të rrjedhjes së të dhënave nga sistemi TIMSS. Ndërkohë kërkesa tjetër, po ashtu shumë e rëndësishme, është ajo për reformën zgjedhore. Bekim, faleminderit për këtë informacion të përcjell. Duket ka nisur seanca, do të jemi sërish në lidhje të mëpashme për të parë edhe ecurin. Do të shkojmë në një lidhje të drejtë për drejtë me punimet në kuvendin e Shqipërisë. Mund flisni nga vendi, 7 minuta në dispozicion. Faleminderit kryetare. Ndryshe nga këta kolegët që po bëjnë zhurmë,
për të ngritur një problem të banorve të zonës time, po që mendoj që është edhe një problem i gjithë në gjithë vendin. Qa problemi ke? Për qa pëset për problemi? Ullu në vend, vëj detyrën që kanë arkuar populli, të kanë votuar shqiptarë dhe flamur qakë. Pse ke ardhur sot? Pse keni ardhur parlamentet? Pse keni ardhur? Ja pra, seanca do flasim për jem bas javës gjelbër për problemet e banorëve të zonës. Për jo më jo, do të japësh populli, jepi populli do gajtu. Din pra, ullu atje. Po pse qatë bëri garda? Garda brënda ka që gjithmonë. Ka disa qytetarë që kanë probleme me aftësinë e kufizuar në shëndetin e tyre, të cilët kanë pasur një problem me pagesë, me vlerën e pagesës, se cila unë propozoj që ky ligj duhet rishikuar në një mënyrë të tillë që këta persona me këto aftësi të kufizuara të rritet dhe njëherë ajo pagesa, sidomos atyre me aftësi të kufizuara të leta, të rritet pagesa të shkojnë në nivellet që ka qenë më përpara. Kështu do t'i thosha ministres shëndetësisë ta ketë parasysh këtë që thashun. Ndërpritet 5 minuta seanca, ndërpritet 5 minuta. Kemi ndjekur për disa çaste në fakt nisjen e seancës së ditës së sotme ka nisur me përplasje deputetët e opozitës, në fakt nuk kanë lejuar, u pa në minutat e para deputeti i Partisë Socialiste i Qarkut të Vlorës Vullnet Sina, i cili undal në fakt tentoj të diskutonte në lidhje me problematikat e zgjedhjeve të zonës së tij në kuadër edhe në përfundim të javës së gjelbër, siç u bë me dije, sa i përket paftësisë apo aftësive të kufizuara, pati përplasje, pam nokën, pam nga ana tjetër edhe një tjetër deputet që është kreu i grupit parlamentar Bardhin, në një situatë në fakt që e paqartë se çfarë shkaktoi që në nisje të seancës edhe këtë përplasje, këtë debat verbal mes deputetëve. Ka një shtyrje për 5 minuta, si që bëri me dije kryetarja e kuvendit Nikola, do të shkojmë sërish në lidhje në momentin që do të rifiloj seanca për të parë ecurinë e saj dhe diskutimet e deputetëve. Është bërë me dije që do të ketë diskutime deri në 4 orë, pra jo më shumë se 4 orë gjatë ditës së sotme, shkurtimisht është bërë përcaktimi për subjektet politike dhe më pas deputet jashtë grupeve parlamentare rezultojnë në Agron Shehaj, Albana Vokshi, Luan Baci, ndër të tjerë sigurisht edhe deputeti Sali Berisha. Ndërkohë në këto momente do të shkëm në një lidhje të drejt për drejt me gazetarin Flogert Muça. Flogert, përshëndetje. Përshëndetje, Dafina. Në fakt, ishte paksa e paqartë, teksa unë komunikoja me kolegun tim Bekim Bici në pritje të kësaj seance, në momentin që u lidhëm, kishte debate, përplasje, çfarë ndodhi konkretisht nëse kishte mundësi të shihej që në minutën e parë? Cili ishte pretendimi i deputetëve të opozitës? Ishte faqe e zezë. Nuk ka, çfarë do lloj pretendimi që të kesh, të sulesh në atë farë feje, si thonë fjalës, ndaj një kolegu deputetë, ndërkohë që i e live në gjitha mediat, ndërkohë që të ndjekin të mdhenjë dhe të vegjel, kjo është turp. Turp, turp, turp. Nuk mund thuash asgjë tjetër. Dhe më thënë, aty u shtrua dhunë. U shfaqe pretendim, pra cili ishte shkaku, cila ishte arsyeja që tentuan të blokojnë foltoren? Nuk u kuptua qartë, sepse ajo ishte e para përgatitur, si ishte një skenari para përgatitur. Pra aty thelbi është që çfarëdo që të ndodhi është apo jo në shkelje, është apo jo në zbatim të rregullorës, kryetarja kuvendit, kuvendi e kështu me radhë, çfarëdo që ai ishte skenari para përgatitur. Pra doktori që përdor si mash Bardhin në këtë rast e ka ndarë mendjen që nuk do lejoj funksionimin normal të parlamentit. Që kostot patjetër pastaj i marrin qytetarët, por kush po e vret mendjen për qytetarët? Dhe
sigurisht që çfarëdo që të ndodhi, çfarëdo që të bëj kryetaria e kuvendit, deputetë kështu me radhë, është absurde që një grup deputetësh shkojnë dhe të sulën me dhunshëm një grupi tjetër deputetësh. Do të thoni me drejtë që e kemi parë të ndodhi dhe në vende tjera, po e kemi parë dhe në vende tjera, edhe në Kosovë, jo më larg, por gjithsesi ngjelet turp dhe në Kosovë edhe në Shqipëri. Por nuk është çështja as pse, as arsyeja, as çfarë ndodhi, sepse e pam gjithë dhe nuk kanë rëndësi. Pyetja është pse? Dhe ju mendoni se ishte e parashikuar, e para përgatitur? E para përgatitur në mënyrë... E lidhur kjo edhe me procesin ndaj Zotit Berisha? Pas gjithë shmërisht. Dafina, tani në qofë se ne duam të bëjmë analiza politike, me filozofi politike, me qasje politike, me retorika e këshumë radhë, mund të rrim të bëjmë deri në mëngjes të lloj analize, për t'i gjetur bishta, arsyeve të mundshme, pse ata po bëjnë të që po bëjnë. Thelbi dhe me shqiptarët e kemi për detyrë për sa kohë jemi në këto kushte, pra jemi në media, pastaj në rrugë mund të bëjmë çfarë duam dhe ne, po ajo që duhet të themi është e vërteta. Dhe e vërteta është që Sali Berisha, që kur e ka nisur këtë shernaj para 10 ditësh në kuvend, e ka nisur për arsyen e tij që ne e dim sot dhe është dosja në spak për veten dhe për veten edhe për dhëndrin e tij. Të tjerat pastaj janë kret pa vlerë. Po ndjekim në këto momente flokert, në fakt janë grushtuar deputetët me njëri tjetrin. Eksakt. Një prej tyre është i përfshirë deputeti demokrat Nalbati, duket se ka goditur deputetin e Partisë Socialiste Sina, deputet i qarkut të Vlorës, i cili mori fjalën, tentoi në fakt të merrte fjalën që në nisje të seancës për të paraqitur edhe problematikat që ai ka evidentuar gjatë javës së gjelbër me zgjedhësit me elektoratin e zonës së tij. Dafina, edhe sikur zoti Sina të mos fliste për problematikat e Vlorës, por të fliste për ngrohen globale dhe ndërzimin e lopëve në Kenya, nuk ka asnjë lloj rëndësie më. Si shkon ti dhe në orën 5 pas ditës, kur gjithë fëmijët janë përpara televizorit në shtëpi, ti deputeti i opozitës dhunon një deputet tjetër. Domethënë kjo është mbjellja e kulturë të dhunshme dhe pastaj fëmia do pyesi të shtëpia pse zihen këta o ba o ma. E kupton domethënë kjo është çmenduri. Jam realisht i shqetësuar sepse nuk ka të bëjë thjesht dhe vetëm me çfarë po bën Sali Berisha për të mbrojtur veten, sepse Sali Berisha nuk ka perëndi që e mbron më në hetimin që do i bëhet. Pastaj për dënimin e di drejtësia. Flogert, është Zoti Berisha në këtë moment në kuvent, le ta ndjekim, lidhemi pas pak bashk. E kryon fakti sepse këta balos krimin qeveri, këta hajdut, që kanë unë, kemi ndjekur paksa momente nga seanca, në fakt nisi mjaft e tensionuar seanca e ditës së sotme. Regjia do të na rikthejë edhe një herë pamjet, pam edhe përplasje fizike mes deputetëve. Nalbati, deputet i Partisë Demokratike, duket se ka tentuar të qelloj apo në fakt edhe mund ta ketë prekur, ta ketë qelluar deputetin e Partisë Socialiste Sina. Do të ndjekim edhe një herë atë çka ka ndodhur para pak minutash në nisje të seancës, edhe do të kthehemi më pas me të ftuarit tan. Sepse Edi Rama i ngërthyr në aferat të mërshme vjedhje dhe korupcioni në drogë. Kemi ndjekur sërish pamjet, në fakt flogert duket qartë goditja që ka bërë deputeti i Partisë Demokratike Nalbati ndaj deputetit Socialist Sinaj. Ka tentuar, me sa duhet nga pamjet, ka tentuar që t'i heqi mikrofonin sepse ai po fliste dhe mandej e ka goditur. Po
Por është tani me sa duket janë në një gardë afina se kush do jetë më i forti dhe kush do jetë ai i stari ose ushtari më i forti doktorit i cili do bëj luftën më të fortë për ta mbrojtur doktorin nga kriza e madhe ku ndodhet tani më gjyqësore dhe jo vetëm politike. Gjithsesi këto momente sigurisht do ta prishin rrjedhën normale, pritet sërish ndoshta të mbledhet komisioni etikës të ketë një vendim në lidhje me sjelljen e deputetit Nalbati, ndoshta edhe të tjerëve të përfshirë. Pra sot u bë me dije që përfundoi edhe pezullimi 11 ditor i 23 deputetëve të opozitës. Gjatë paraditës u bë me dije nga Bardhi që mund të jenë në seancë sepse nuk do të ketë kufizim për ta. Që në momentin që Sali Berisha dhe Gaz Bardhi si ushtari ti kanë deklaruar që nuk do lejojmë seanca normale, që ditën që ata e kanë thënë, për këtë ne e dim që ata din të mbajnë fjallën. Pra sigurisht që ata do e prishnin seancën e sot me siç dhe bën, do bëjnë sërish monologun e ti doktori në Facebookun e ti, do mbyllet seanca, do shtyhet për një moment tjetër, pra është blokim institucional që po tenton ta bëjnë. Pastaj do mblidhet komisioni i etikës, do i përjashtojë sërish gjithë ata që kanë shkelur rregulloren me X ditë apo javë, siç e parashikon rregulloria e kuvendit, dhe do vazhdoj kjo lloj euforie opozitare kundër parlamentarizmit. Po, flokert janë rikthyer në sallë, do të shohim në këtë moment e ecurinë e punimeve, do të jemi pas pak sërish. Urojmë që të ketë një ecuri normale, por gjasa duken të pakta. Shkojmë në një lidhje të drejtpërdrejtë me punimet në kuvend. Dhe është në vëmendjen e posaçme të kryeministit me projektet e mëdha dhe që kanë filluar të marrin formë, të cilat do t'i japin Vlorëson zhvillimin e madh ekonomik dhe social që meriton. Rezultatet e këtyre investimeve ne i shohim dhe i shijojmë sa herë dalim me fëmijët tanë në lungomare, kur ndjekim shfaqjet në teatrin ton, sa herë që vizitojmë Muradin, Treracat e tjerë. Rezultatet i shohim dhe sa herë udhtojmë drejt veriut të Shqipërisë, apo duam të shijojmë e të shikojmë dhe të shkojmë në jug, me qëllim të forcimit të demokracisë pluraliste, të i afrimit të së drejtës së qytetarëve tanë për të marrë pjesë në qeverisje lokale. Ne, deputetët e zgjedhur, prej tyre duhet të përfshihemi në një dialog gjithëpërfshirës me ta. Është detyra jonë kryesore që të bëjmë sa më shumë takime me zgjedhësit tanë, duke ju paraqitur edhe zgjidhjet e duhura për problematikat e tyre. Dëgjesat publike që po bëjmë së bashku me kryetarin e Bashkisë Vlorë dhe me qytetarët vlonjat në lidhje me projekt buxhetin e Bashkisë Vlorë për vitin 2024 kanë për qëllim për afrimin e këtij projekt buxheti me nevojat e qytetarëve vlonjat, për mirësimin e infrastrukturës, së prëndshme të lagjeve, lirimi e hapësirave publike, për mirësimin e rrjetit ujësjellësit, rekonstruksioni i shkollave kopshte dhe çerdheve, administrimin në përputhje me kuadrin ligjor të banesave dhe zhvillimit ekonomisë lokale. Do të bëjmë të mundur miratimin e një buxheti sa më efektiv për Vlorën tonë. Ne sot ndodhemi në mes të oqeanit dhe dallgët janë shumë të forta, por qeveria, ashtu si e filloi mbar këtë vit, e vazhdoi edhe më tej me rritjen e pensioneve, ku indeksimi prej 8.6% me efekt nga 1 tetori është i lehtësi për pensionistët tanë dhe tregon kujdesin e madh që qeveria ka ndaj nevojave dhe mirëqenies së shqiptarëve. Mendoj se ka edhe plot probleme të tjera në të cilat duhet të përqendrohemi ne si deputet, si krijimi kushteve më të mira për punësim, krijimi bizneseve të vogla e të mesme, që janë shtytësit e vërtetë të punësimit, pasi e dimë të gjithë se vendet e punës janë problematika kryesore që zezë tan kanë. Edhe pse në këto vite është bërë një punë shumë e mirë në lidhje me hapjen e vendeve të punës në sektorin privat dhe për punësimin, me meritokraci në sektorin shtetëror, përsëri nga diskutimi me zgjedhësit ka disa prej tyre që akoma kanë dyshimet e tyre në lidhje me punësimet të sektorit publik. Për ta arsye duhet u garantojmë qytetarëve tan se njerëzit që punojnë në shërbimin publik, të cilët paguhen nga paratet atim paguesve, janë punësuar dhe duhet të punësohen në të ardhmen në bazë të kualifikime, merita dhe aftësive. Edhe gjata diskutimeve që bëjmë në mënyrë të vazhdueshme, sidomos me të rinë tanë, shumë prej tyre ngren pyetje se çfarë do të ndodhë me ta, pasi të diplomohen nga fakulteti. A do të jenë në gjendje të gjejnë punë? Është detyra jonë që të sigurojmë se punësime do të kryhen në bazë të kualifikimeve, e jo për ndonjë shkak tjetër. Rinia luan një rol shumë të fuqishëm në demokracinë dhe në zhvillimin e të ardhmes sonë. Le të punojmë bashkë në nivel qendror dhe vendor, që rinia jonë të ndërtojë të ardhmen e saj në Shqipërinë tonë. Është breslënse çfarë mund të bëjnë njerëzit kur punojnë së bashku dhe natyrisht bashkimi bën fuqinë. Dhe është detyra jonë që në interes të kohëra që po jetojmë të
përqëndrojemi vetëm tek objektivat tanë, tek kritja ekonomike, stabiliteti fiskal, reforma në drejtësi, qetësia dhe siguria publike. Vënia në jetë e këtyre objektivave më bën të ndihem krenare, por edhe më vë përpara përgjegjësive të mëdha, jo vetëm si një deputet e Partisë Socialiste, por edhe si një besare përfaqësuese e familjes së madhe Çame, në qëllim dhe dëshirën e vetme që përfaqësoi dhe njësisht të gjithë ata që besuan dhe besojnë tek mua. Faleminderit. Fjala për zonjën Oriola Pampuri. Nuk është. Fjala për zotin Fadil Nasufi. Fjalën time sot në këtë seancë po e fokusoj tek një temë shumë e njohur dhe e përbër. Kur e fjalë në vitin 2023 për turizmin. Të gjithë jemi familiarizuar me këtë temë nga fakti se fluksi i zakonshëm turistik është bërë fenomen i përditshëm në çdo cep të Shqipërisë. Nga ana tjetër, informacioni, promocioni, reklamimi, menaxhimi dhe ngjitja e Shqipërisë në nivelet ndërkombëtare si destinacion dhe pasus dhe i preferuar për të zbuluar dhe shijuar, tashmë është një realitet dhe një sfidë. Faleminderit. Pushim, 5 minuta pushim. Ju bëj thirrje të zini vendet, thirrni arsyet. Kemi ndjekur edhe disa minuta të tjera, në fakt një seancë mjaft e tensionuar që në minutat e para nisi me bllokimin e foltores, me përpjekjen e bllokimit të foltores nga ana e deputetëve të opozitës në momentin që kryeparlamentarja Nikolla po lexonte dhe rendin e ditës. Kemi ndjekur shkurtimisht dy deputet të Partisë Socialiste, por në fakt fjalimi i tyre, pra problematikat që ato sollën në vëmendje pas javës së gjelbër, sipas takimeve që kanë bërë me elektoratin, u shoqërua përgjatë gjithë kohës me kontestime, me debat, pa më deputetin Noka, por edhe të tjerë që në fakt thuaj se ishte e pamundur të kuptohej se çfarë po artikulohej nga deputetët. Ka shkuar në kushte të tilla edhe 5 minutë i dytë, kështu që zonja Nikolla, siç u bë me dije, ka shkuar në një tjetër ndërprerje të seancës. Muça. Afina, ne mund të nuk mund të komentojmë. Po na shoqërojnë, po na shoqërojnë edhe pamjet e sherrit në minutat e para dhe mësohet që deputeti Nallbati është përjashtuar nga zonja Nikolla, nga kryeparlamentarja. Do të shohim më pas edhe një vendim të komisionit të etikës, i cili do të sqarojë edhe ditët që ai do të pezullojë, nuk do të lejohet të marrë pjesë në komisionet dhe seancat kuvendore. Po Flokert. Sigurisht ata do fillojnë, do vazhdojnë të bëjnë të njëjtat akte si kjo. Ndoshta jo kaq agravuese dhe me konfrontuese me duar, por do bëjnë shmos që të përjashtohen, pra do vetë përjashtohen praktikisht, sepse e din që të gjithë që janë në shkelje të rregullores, dhe në momentin që nuk do jenë më në kuvend, sepse do jenë të përjashtuar, pastaj do mbledhen dhe disa militantë dhe do shkojnë, do mësyjnë me këtë logjik, domethënë do shkojnë, do tentojnë të hynë me forcë në parlament me militantët, se nuk ka asnjë logjik tjetër dhe një tru normal i shqiptarit që e ka ndjekur Sali Berishën këto 30 e kusur vite, të bënd të mendosh vetëm këtë që unë po them. Ata e din që çdo akt i tillë të përjashton nga seanca. Dhe në momentin që ata do përjashton gjithë nga seanca, sepse po pengojnë punën institucionalit kuvendit, ata do shkojnë sërish të thonë që ne jemi përfaqësuesit e njerëzve dhe do marrim dhe njerëzit mbrapa dhe do vim gjithë te kuvendi. Pra është nxefja, është para përgatitja, me aq sa unë arrit të kuptoj strategjin politike të Sali Berishës, për tek protestat. Pra është hapi para prak dhe është një film i para parë, vazhdohet duke agravuar situatën aty, duke përgatitur audiencën dhe shqiptarët për ngjarjet kësaj natyre, dhe në një moment dytë, me një grup militantësh nuk e di sa do jenë, me këtë lloj irritimi, do jenë në sheshe, në sheshin para parlamentit ndoshta, në bulevard, si që kanë paralajmëruar, me protesta për t'i dhënë me demek legitimitet asajt fjale që kanë thënë që na është mohure drejta në parlament.
Megjithatë, po, është bërë me dije në fakt, zoti Berisha, që nga momenti kur u ngrit akuza ndaj tij, u mor vendimi nga gjykata e posaçme për masat ndaj tij, por nga ana tjetër edhe për arrestimin e dhëndrit të tij Maltezi, ka bërë me dije që do të ketë një intensifikim të aksionit opozitar. Nuk ka përjashtuar edhe mosbindjen civile, teksa deputetët të Partisë Demokratike kanë pasur edhe thirrje të tipit që do të rrokë i marmët. Megjithatë, mbetet për të parë se sa do të jetë mbështetja që do t'i japë baza e demokratëve në një situatë të tillë, zotit Berisha, sepse ka shumë zëra që në fakt po e përdor të gjithë këtë lëvizje të opozitës për interesin personal. Ai nuk po e mohon, Dafina. Ai nuk e ka mohuar, është pyetur drejt për drejt nga gazetarët nëse do vazhdosh ta përdorësh Partinë Demokratike në këtë betejë, dhe ai tha, kjo betejë nuk është betejë ime, është betejë e gjithëve ne kundër diktaturës, sepse neve po na bëjnë gjyq politik. Pra, është aq e thjesht, është aq bazike sa nuk e di nga ta kapësh për ta thënë ndryshe veç se siç shihet. Sali Berisha është në betejën e tij të jetës. Sali Berisha nuk është sot as i fajshëm, as i pandehur. Sali Berisha sot është një njeri nën hetim. Fakti që ai zotri, vetëm për faktin që është në hetim, është gati që të bllokojë punimet e parlamentit dhe nesër të tentojë të zhvillojë dhe protesta, që janë krejt legjitime këto të dyta, po të zhvillonte sot protest, do ishte normale. Le ta bëjë dhe protestën pse këta më hetojnë mua. Nuk ka asnjë problem, është në drejtën e tij të mbrohet, është në hall, është në një siklet shumë të madh. Ai dhe familja e tij dhe do dali dhe do mbrohet. Dhe një mënyrë se si ai mendon se mund të mbrohet është duke protestuar që drejtësia tek ne është e keqe. Kaq, nuk ka si problem. Ajo është në rregull. Ajo që nuk është në rregull është të bllokosh parlamentin. Ajo që nuk është në rregull është të sulmosh nesër institucionet, të djegësh vendin. Kto nuk janë në rregull. Kjo që po ndodh tani nuk është në rregull. Ajo që mund të ndodhi nesër në shesh me protesta, me demonstrata e kështu me radhë, le dali ta bëjmë. Le të dali ta bëj, të shohin gjithë shqiptarët se sa njerëz janë gati të dalin dhe të vriten për Sali Berishën. Po ta bëj në shesh, ta bëj atje ku bën protestat, jo duke bllokuar punimet e parlamentit dhe duke goditur deputetët dhe duke prishur seanca. Do të thuash ti, nuk u bën nami mas që prishin seancë parlamentare, pa tjetër më pa tjetër. Se nuk është se në ato seanca tona po ndritet në gjë e madhe dhe u humb një dhe ky vend mori fund. Por e gjitha tregon nga ana tjetër që çfarë pritet të ndodh. Dhe ajo që pritet të ndodh, me sa duket, është siç pa pikën e turpit. Një deputet shkon dhe godet një deputet tjetër, nesër ajo turma militantëve mund të agravojë gjendjen në qytet. Kjo sërish nuk dëmton qeverinë, nuk dëmton Edi Ramën. Nuk e tërheq spakun që të vazhdojë të bëjë hetimet ndaj Sali Berishës. Thjesht dhe vetëm dëmton qytetin, dëmton imazhin e Shqipërisë. E qartë. Dhe jep një shije të keqe që nuk kishim pse ta linim në media dhe në Google, se çdo gjë është në internet tani më. E qartë, do të shkojmë, po, Flogjer, do të shkojmë në një tjetër lidhje të drejtë për drejtë me kolegun gazetar Bekim Bici, i cili ka ndjekur nga afër që nga momenti i parë i nisjes së kësaj seance me shumë tension, me përplasje fizike, aq sa është dashur edhe ndërhyrja e gardës. Nuk di Bekim nëse ke ndonjë nga protagonistët që tentuan të bllokojnë punimet e seancës aty pranë apo janë të gjithë brenda. Po, Dafina, në fakt të gjithë deputetët e Partisë Demokratike që ishin të përfshirë në këtë situatë të krijuar tensionesh në këtë përleshje, le të themi që kaloi, degradoi edhe në përleshje fizike apo në dhunë fizike mes deputetëve të Partisë Demokratike dhe atyre të majorancës, vijojnë të jenë në ambient të brendshëm të kuvendit, në fakt të shkurkuar nga kryetaria e parlamentit zonja Lindita Nikolla, një pushim 5 minutësh për të parë nëse do të vijojë apo seanca do të shtyhet. Në fakt e gjitha ka ndodhur pas fillimit të seancës kur kryeparlamentarja Lindita Nikolla u dha fjalën deputetëve në listë që kishin kërkuar fjalën për të folur për problematikat e zgjedhësve të hasura apo le të themi të raportuara gjatë javës së gjelbër, pasi siç e theksuam që në fillim që në krye të herës kjo javë ka korrespondonte me javën e gjelbër dhe të gjithë deputetët të paktën sipas rregullores së kuvendit kanë qenë në terren për të folur lidhur me
me ato çfarë ka ndodhur. Ndërkohë ajo çfarë vlen të theksohet është që pavarësisht të gjitha në këtë moment ka mbërritur edhe Monika Kryemadhi, deputetja e Partisë Lirisë, e cila pritet të hyjë në ambient. Ka bërë një deklaratë për mediat një... bekim apo jo? Dha një deklarat? Nuk ka patur asnjë deklarat. Nuk ka patur asnjë deklarat. Pritet që të kenë deklarata pas, le të themi, pas kësaj apo kësaj ndërprerje 5 minutë që nëse do të ketë edhe një deklarat nga zoti Bledion Albati, i cili është përfshirë në këtë situatë dhe që në fakt ka marrë masën e menjëhershme për përjashtim nga seanca. Mbetet për të parë se cili do të jetë vendimi tashmë i kryeparlamentares Lili Zan Nikolla. Është përshtuar për momentin, është vërë me dijen Albati, do të shohim se çfarë vendimi do të ketë Komisioni Etikës se do të përcaktojë ndoshta edhe ditët e pezullimit të tij. Pas deputetëve socialist Ramaj dhe Nasufi u lexua emri për të diskutuar për deputetën Oriola Pampuri. Duket nuk ishte prezente sepse nuk e pam që të merrte fjalën më pas. A janë deputetët e Partisë Demokratike zyrtare aty? Nuk ka qenë zonja Pampuri, të tjerët janë prezente, e deputetëve nuk kanë qenë, nuk janë prezente, të paktën më aq sa kemi arritur të shuajmë pasi vlen të theksohet që menjëherë pas një seancës gjithë salla ka qenë në një, le të themi, në një lloj zallamahie ku të gjithë u ngritën në këmbë por të mos lejuar që salla të zhvillohej në normalitet dhe por të paktën nga ato çfarë edhe siç e thatë edhe ju, por edhe siç e konstatoi edhe kryeparlamentarja zonja Nikolla, deputetët e zotit Basha të paktën deri në këtë moment nuk kanë qenë në ambientet e brendshme të kuvendit, por janë vetëm ato aleat, partive aleate të PDU-s apo PBDN-s, por edhe të Partisë Lirisë ka qenë një ndër përfaqësuesit të Partisë Lirisë ka qenë zoti Petri Brasili, i cili ka patur edhe një takim, le të themi, paraprak me zotin Berisha dhe deputet të tjerë me zotin Oert Bylykbashi para hyrjes në seancë, por edhe pas hyrjes në seancë. Por ajo çfarë duhet të thonë është që e gjitha kjo shkaktoi një, jo vetëm le të themi, një përplasje fizike nga ajo çfarë u pa në kamera, por edhe më tej ka vijuar përplasja fizike midis deputetëve edhe pas në ndërprerjes së seancës dhe ndërprerjes së sinjalit. Dhe në momentin që zonja Nikolla kërkoi që të ndërpritej seanca dhe të largoheshin mediat, në atë moment deputetët e opozitës kanë tentuar që të shkojnë drejt foltorës dhe drejt vendit ku drejton seancën kryeparlamentarja Lindita Nikolla dhe pikërisht në atë moment ka patur shtyrje dhe përplasje mes deputetëve, një ndër to ka qenë zoti Gazmen Bardhi, Flamur Noka apo edhe Oert Bylykbashi, të cilët kanë tentuar që të shkojnë në drejtim të kryeparlamentares Lindita Nikolla për të kërkuar që kjo seancë të mos zhvashdojë, pasi sipas tyre ato janë të zotuar që do të vijojnë të bllokojnë çdo seancë dhe çdo komision parlamentar deri në marrjen e përgjigjes apo zgjidhjes për kërkesat e tyre, siç e kemi theksuar, janë ato të ngritjes së komisioneve hetimore, por edhe për reformën zgjedhore dhe pranimin e bashkëkryetarit zotit Oert Bylykbashi dhe jo zotit Enkelida Alibeja, ashtu si që pak në këto momente rezulton të jetë në komision. Mirë, Bekim, faleminderit për informacionin e përcjell, do të kemi të tjera lidhje, në fakt të thuaj se janë mbushur 5 minutat e një tjetër ndërprerje që lançoi kryeparlamentarja Nikolla, por ne do të shkojmë në një hapësirë të shkurtër publicitare. Vioni të qëndroni me Breaking.